Çim Peka ka dalë sot dhe ka hedhë një tezë që nuk është thjesht idiote, por është një thyerje për inteligjencën e çdo shqiptar. Çfarë na thot Peka sonte? Na thot që Edi Rama që ka pas protestave të ambientalistëve në Zvërnec. Tani ta shpartallojmë pak bashkarisht këtë fluck sapuni sepse u doli boja të gjithëve bashkë. E vërteta është shumë më e frikshme, shumë më e pisët, sepse ka të bëjë me një pazar të madh. Heshtja e frikshme e Berishës për investimet e familjes së Trumpit në këmbim të heqjes së non gratës nga Washingtoni. Pra, shesim Shqipëri që të heqim non gratë. Kurse Çim Peka vjen dhe thot protestat I bëj Edi Rama. A kuptoni? Skema është heqja e non gratës në Washington, në këmbim të heshtjes së Berishës për atë që po bën Rama në Zvërnec. Ashtu siç po e dëgjoni. Do ju tregoj se si Rama dhe Berisha janë bashkë në këtë histori dhe si Çim Peka I hedh hi syve shqiptarëve që ju të mos e kuptoni tradhtim që po I bëhet Vlorës dhe Shqipërisë. Kush ka thënë që jemi kundër investimeve amerikane? Cili prej nesh është kundër investimeve amerikane? Mirë se të vinë amerikanë. Peka I ndan protestuesit në dy kategori. Ata që mbrojnë pronën private, që sipas tij kanë të drejtë, dhe sorrat ambientaliste që mbrojnë 200 lloje pelikanësh azojsh në Zvërnec. Ai guxon dhe I thot monstra njerëzore ata që shqetësohen për Zvërnec. Ndërsa për investimin e Kushnerit për miliarda dollarësh e ngre në qiell si shpëtimin e mesdheut. Pse? Ku çalon kjo logjik? E janë I ta marrim kështu. Nëse Edi Rama do donte t'i mbyllte gojën ambientalistëve të Soros, ai e bën me një gjysmë telefonate se është baba I Sorosit në Shqipëri. Kur Rama ndërtonte incineratorët pyeti për ambientin? Jo. Kur donte të shkatronte portin e Durrësit për t'ia falur Mohamed Al Abarit të Emirateve Arabe, një projekt fantazm që na la pa port strategjik në Adriatik. A lejoi Rama protesta? Jo. Atëherë, pse pa pritur në Zvërnec që nga I pafuqishëm Rama dhe po përdor ka OJQ-t? Kjo rrene Çim Pekës ka një qëllim, të krijojë justifikimin për mosdaljen e Berishës në protestë, të justifikoj mosdaljen e Berishës në protesta dhe asnjë fjalë nga patriotët e Anusit, nga PD-istat, nga opozita, asnjë fjalë për Vlorën. Pse? E nxorri e bëri shpikjen çimim sonte ndarket, protestat po I bë Edi Rama. Çfarë bëhet me këtë skemë? Krijohet përshtypja tek njerëzit që Berisha nuk ka dalë, jo sepse ka në I pazar me Ramën, nuk ka dalë sepse ato janë protestat të Edi Ramës. Edi Rama që doli I zverdh nga frika e protestave, po bëni like, share dhe subscribe. Edi Rama që bëri like dhe doli me fytyrë të zverdhur nga frika e protestave, pas ka dalë sot dhe qenë ka ai organizatori I protestave. Shikoni ku mbrit pislëku këtu. Peka thot se Rama po e bën këtë për t'u shitur si shpëtimtar para familjes Trump. Çfarë marrëzi. Familja Trump dhe xharat Kushner as e kanë fare në llogari Edi Ramën, po hiç, sepse se kanë hiç në llogari. Ata kanë në shërbim të tyre shërbimet më të fuqishme të inteligjencës në botë. Ata e dinë shumë mirë se kush kontrollon çdo policë dhe çdo OJF dhe çdo parti dhe partitshk në këtë vend. Atëherë, përse mashtron Çim Peka? Pse po ndërton një teori konspirative kaq të trash? Sepse kanë frikë se populli I ka zbuluar ata të gjithë bashkë. Dhe kanë frikë se populli do të krijojë një revolt që nuk kontrollohet më nga çifti Rama Berisha, të cilët kanë pakte rajonale dhe ndërkombëtare për të na zhduksikon, vetëm me qëllim që Berisha të largohet nga PD dhe nga kjo botë pa pengun e non gratës për të dhe për familjen, dhe Rama të mos I vi radha të zhduket nga qeveria siç do t'i vi radha shpejt. Rama dhe Berisha kanë bërë një pakt që të shkojnë të dy me gjuhë të gjakosur, të fillojnë lëpirjet e këpucës së Trumpit, duke lëpir këpucët e Ivanka Trumpit, të xharet Kushnerit dhe të gjithë shkaje që vjen nga Donald Trump. Po pse mo Çim Peka kujtoti se Trumpi dhe Amerika po deshen me investu në Shqipëri, nuk e marrin dot nga ata që do vinë nga brapa Edi Ramës? Po pse mo Çim
A e beson ti vërtet që dikush në Amerikë, nëse shteti Amerikan vendos që t'investojë në Shqipëri, do ketë njeri fuqi këtu të ndalë? Që janë këto rena? Kë mashtroni ju? Kë gënjeni ju? Pakti është i thjesht, keni 2 javë që po i gënjeni njerëzit që i keni rreth e përqarkjush, do i hiqet në ngrata Berishës, mos shpëtoj për i qik. Për i qime shpëtoj. Sepse para 4 ditësh mund t'ja hiqni. Kjo është rena me të cilët fabrikojnë dhe mbajnë ushtarët gjallë aty. Pakti është do bëjmë gjithçka të ruajmë pushtetin, sepse po na del populli nga kontrolli. Berishës nuk i shkon më njëri në protest. Vetëm ata që i ka majt me lek, i ka majt me poste, dhe këta mumjet dhe kufomat që mban dhe i fut në parlament, to kufomat politike. I keni pa? Gazi Jurida, Bylykbashi, Durrësi, Gjek Markaj, i keni pa këto kufomat? A i keni parë çfarë kufomash politike ka rreth për qark Berisha? A i keni parë që nuk i shef dot njëri me sy në Shqipëri? Ata janë në fund fare duke mbaru, duke u degradu. Dhe çfarë do bëjmë tani? Do shpikim që protestat po i bën Edi Rama. Një lloj si ne që themi Rama dhe Berisha janë bashk, ne duhet akuzohemi që jemi të Ramës në mënyrë që populli të mos na bashkohet. E kuptoni? Filmi sot doli hapur fare. Doli çimi dhe tha mos shkoni nesër në protest, sepse protestën e ka bërë Edi Rama. Edi Rama doli i zverdh. Pse? Do t'ju tregoj tani kur do hiki Edi Rama, kur do largohet. Jo tregoj unë. Do ju tregoj unë kur vjen fundi Edi Ramës, që ndro me mua deri në fund.